Në Prishtinë edhe një manifestim i këngës për fëmijë në organizim të qendrës multikulturore internacionale për fëmijë dhe të rinj. Më 28 dhe 29 tetor mbahet festivali ndërkombëtar i këngës për fëmijë Prishtina Kids Fest, edicioni i dytë. Marrin pjesë 18 këngëtar nga 9 vende të Evropës, tokë me vizullonjet e Drita Rudit si udhëhecse festivalit. E janë e kënaqur me këngët e reja gjatë dy mbrëmjeve në sallën e kuqe të pallatit të rinjes në orën 18. Hyrja është falas. Sponsor medial Radio Televizioni 21. Festivali ndërkombëtar i këngës për fëmijë Prishtina Kids Fest.